gjyshja speciale e këtij edicioni të ishte kjo grua këtu. Aktori është quar i skenës shqiptare Mimi Kaluca. Shiri Bashkiak ka shpallur qytetare nderi të madhen Mimi Kaluca. Përshëndetje përmeti. Përshëndetje të gjithë përmetarve kudo që janë. Jam shumë mirënjohës për këtë nderë që i bëhet familjes time, nonës time. Edhe një falënderim të madh për Këshillin Bashkiak, për kryetaren e Këshillit Bashkiak, për kryetaren e bashkisë. Një falënderim për gjithë përmetarët që respektuan nonën time pikërisht në vendin ku ka pas rrënjët e veta. Lejoni të them vetëm dy fjalë, sepse me përmetin jam njohë vonë, por du t'ju them që fjala përmetar është një kartë vizit që në base ju nuk e ndjeni, sepse jeni prej këtej. Po kudo që të shkohet dhe të të shikojnë dhe të të kuptojnë që ti e nga përmeti, është kartë vizita që të hapë çdo derë, jo vetëm Shqipëri, po dhe kudo që ka informacion për Shqipëri. Sepse përmetar do të thot i ndershëm, përmetar do të thot punëtor, përmetar do të thot besnik, përmetar do të thot njëri që i ke rrënjët e tradita, njëri që i ke rrënjët e familja. Dhe rënjët e familjes, rënjët e traditës, rënja më e fortë të gjithë juve, është nëna, është pikërisht ajo që na ka zgjerë ne të gjithëve në këtë botë. Dhe një gazetare më pyeti në një intervistë përpara se të gjithësha të skenë dhe më tha ditën dash në i kujtim do i fjalë nga nëna jote. Dhe i thash shumë e vështirë që unë të ndaj në i fjali nga jeta dhe nga gjithë impresionet e nënës time, sepse nuk dahet shpirti dhe nuk di se si ta formuloj. Dhe miqtë e mi, që të gjithë ne që nga krijimi, që nga formimi, që kur kemi dalë në jetë, që kur kemi fillu të vrapojmë të ecim vetë, jemi këshillu për ditë, jemi këshillu dhe kur e kemi pas, po këshillojmi dhe sot që e kemi unë personalisht që e kam në qjellë, ma se flasë më shumë sot se sa dje kur e kam pasë përbalë nënën. Kështu që bravo ju qoftë që ju bëni këtë fest dhe kujtoni rënjët, kujtoni traditën, kujtoni nënën që është krijesa më e bukur e kësaj toke. Dhe unë kam një thirrje për ta rujtë këtë traditë. Kam një thirrje që du t'ju lutem që ne të kemi mundësi të artikulojmë gjithë bashkë. Dhe këtë thirrje e kam për traditën, e kam për rënjët tona, e kam për rënjët e juja që ju duhet arruni kaq fort traditën tuaj. E kam për të mbajt fort historinë tonë. E kam që të gjithë bashkë, unë du t'ju lutem të bëjmë një thirrje, që ne të na kthejnë eshtrat e Samiut këtu në përmet. Dhe miqtë e mi, nëse ju jeni dakord, hajde t'i bëjmë një thirrje ati njeriu që po qonë amanetin e gjithë rilindasve, po e qonë në vënd. Hajde t'i bëjmë një thirrje ati njeriu që po jep jetën shpirtin për ta rilind këtë vënd. Hajde t'i thresim qitë gjithë bashkë, kthej eshtrat e Samiut. A jeni gati? A jeni gati apo jo? O e drama! Kthej eshtrat e Samiut në përmet. Atje ku i ka rënjët, atje ku e ndjen vetën krenar gjithë se cili nga ne. Dhe unë personalisht bashkë me kryetaren e bashkisë, ju ja fjalën që do të bëjmë një vend peregrinazhi për gjithë rilindasit e këtij veni që i dhanë shpresë para 100 vjetëve dhe shpresa dhe amaneti tyne po mpërmbushet sot. Shumë faleminderit, ju urroj Zoti. Në emër të gjithë artistëve të arti dramatik, të teatrit, të filmit shqiptar, për këtë nderi që i bëhet kësaj zonje të rëndë nga përmeti, kësaj stërmbese të familjes së Frashëllinjve, që i jepet titulli nderi qytetit përmetit, e cila e meriton jo thjesht mas vdekjes, po
që kur ka lindur, ajo ka simbolizuar njeriun e mirë për me tarë. Pandit shumë që erdhët sot dhe ma nderuan nënën. Nëna e meriton. Faleminderit familjes Luca, faleminderit.